Klubi i futbollit Trenova, ashtu si që kishte paralajmëruar që më parë, sot startoi me përgatitje për pjesën pranverore të kampionatit në ligën e parë të futbollit, që starton me 14 shkurt. Në grumbullimin e parë, shefi stafit teknik, Vlatko Kostov, njoftoi futbollistët me plan programin e përgatitjeve, ndërsa më pas në stadiumin të qendra sportive, zhvilloi seancën e parë stërvitore. Me këtë rast, trajneri Vlatko Kostov për Art Channel deklaroi. Po mbijetjes është prioriteti kryesori i Renovës. Renova dëshiron që t'ju ikë vendeve që qojnë në ranga më të ullët dhe balotash. Nëse arim, këta do t'ishte sukses për ne dhe normalisht atë sa mundemi për dhe fatin në short që të mundohemi maksimalisht për kupën. Ekipi pas rikuperimit i është bashkangjitur edhe Xhelil Abdullah, dërsa di përforcimet e para janë Dos Santos Silva nga Pelisteri, i cili ekipi do t'i bashkangjitet me 12 janar, dhe Dejan Cvetanovski, i cili vjen nga Pobeda e Prilepit. Presim që të kemi një gjysmë sezon të sukses shumë sa më shpejt të ngjitim për disa vende më lartë në tabel, që të kemi përfundim sa më të qetë dhe të orientohemi ka kupa. Nga futbolistët që në pjesën pranverore pritet më tepër, është Fatjon Jusufi, i cili shprehet optimist se Renova jo vetëm që do të sigurojë mbijetesën, por do të gjendet në pjesën e epërme të tabelës. Mendoj se rënditja në tabelë është diçka shumë sipërfaqësore dhe ne gjithë e dimë se Renova çfarë niveli është. Gjithë e dimë se nuk e meriton aty vendin ku e kanë tabelë dhe mendoj se Renova do të garojë për në Europë, domethënë. Dhe me gjitha ata përfërsime që do të sjellim, mendoj se ne do të qemi, do të garojmë për atë vend, do me thonë për vendin e Europës, do me thonë vendin e 5. Renova, nga data 22 janar, do të udhtoj në Ohër, ku do të zhvilloj fazën e dytë të përgatitjeve dhe 4 ndeshje kontroluese. Deri më tani dihen vetëm 3 kundërshtar, Vllazërimi i Kërshovës, Javori dhe Maçfa nga Serbia.